إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. تندروار بلزر بسمتار الله مدريشم نقرآن فملار ثوت هو الله لا إله إلا هو، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. أيشت Allahu Gjelle Gjelalu, i cili është një, i vetëm, pa shok, pa ortak dhe pa rival, vetëm a i meriton të adhurohet. A i është mëshirusi, mëshirëbërsi. A i është i cili e din të fshehtën. Nësa ajete kuranore Allahu i madhërishëm në tregon për një shmërin e ti. Nësa ajete kuranore Allahu në tregon se a i është kryusi, a i është furnizusi, a i është regulusi kësaj bote, a i është mëshirusi, a i është i gjithë mëshirëshmi. Përse? Sepse njerëzit vazhdimish hutohen, qoftë prej atyre që akoma nuk kanë besuar dhe nuk e njohin Allahun Gjelle Gjelalu, apo qoftë dhe prej atyre besimtarve të cilet e njohin Zotin, për jo ashtu si shduhet, e adhurojnë Allahun e madhërishëm, për jo ashtu si shduhet, dhe hutohen nga larmishmëria e kësaj bote, nga gjyrimet të ndryshme të kësaj bote. Allahu i madhërishëm e filon Kur'anin famëlar, fjalën e tij të shenjtë, me një shmërin e tij, me tauhidin e tij, dhe mbaron për ashtu duke u mbështetur atij vetëm Allahu Xhelle Xhelalu të na ruaj nga e keqja e krijesave, të na ruaj nga e keqja që ne i sjellim njëri tjetrit. Fillim dhe mbarim, feja jon, jeta jon, gjithçka që kemi duhet lidhet me Allahun subhanahu wa ta'ala. Ne dim shumë mirë që njerëzit, qofshin ato muhues apo qofshin dhe prej besimtarve, si shtreguam, hutohen. Dhe netët që kaluan, ne i pam fare mirë që njerëzit, edhe shumë prej tyre që mund vinë për ditë xumaje, shumë prej tyre që mund vinë për ditë bajrami, shumë prej tyre që kanë një lloj literature islame, kanë një lloj informacioni, qoftë bollshëm apo sa do të pak, për Allahun Xhelle Xhelalu, për fenë e pasër islame, e megjithatë pak duhen, dhe ato të hutohen pashtu në zemra dhe në shpirtrat e tyre, të hutohen pashtu në mendjet e tyre, të hutohen pashtu në besimet e tyre. Janë shqiptarët ata cilët për gjatë gjithë vitit punojnë për të gëzuar një natë të vetme, edhe një nga ato urtësit si pas tyre, apo një nga fshehtësit e kësaj gjoja, e dini çfarë është? Të mbushen
tavolinë, atë plot me bëllëk, qofshin ato ushqime jetike, qofshin ato frutat të ndryshme, bëllëku duhet të jetë gjëja kryesore që të ta zej dhe atë syrin e njëriut. Syrin e njëriut. Dhe çfarë ndodh? Kur të ndroj ora, apo kur të kalojnë momentet e fundit të vitit kaluar dhe vjen viti i ri, pra kalon ora 12, janë minutat e para të vitit të ri, çfarë ndodh? Ky bollok neve do të na gjej apo do të na ndjek për gjatë gjithë vitit. Kjo është një lloj shpresë që realisht nuk është një shpresë thjesht, por është një besthytni, një besthytni që përsëritet çdo vit tek njerëzit. Ky lloj bolloku neve do të na ndjek inshallah, thonë ata, deri në vitin tjetër e kështu me radhë. Ndërkohë ne e dim fare mirë, elhamdulillah, që është zbehur deri diku, është zbutur deri diku, po ashtu shqiptarët ishin ata të cilët shishet me cilët pilin alkoholin, shishet e birave i thyenin, përse? Sepse me këtë bollok që kemi tani, e kemi hequr dhe të shllëkun, e larguam nga shtëpia, e nxorëm nga shtëpia, dhe tani do të na bijë Zotin mbar. Zotin e përmend në fund, për besytnin e ken fillim. Zotin e përmend sepse është diçka që lidhet me natyrshmërinë e njeriu, nëse je për atyre që përmend, por realisht besytnia i ka parapri besimit në Zot dhe jo një shmëri Allahu subhanahu wa taala. Ndërkohë të njëjta gjëra janë bërë për çdo vit, të njëjtën gjë bën shqiptarët edhe në fundin e 2018-s. Por çfarë ndodhi faktikisht për 2019-ën? Vetëm në tre gjëra të ndalemi. Një kolaps i politikës shqiptare, një krizë ekonomike dhe u përmbyll në fund me një tërmet që i dridhi të gjithë njerëzit. Por mirë, kjo shpresë, kjo besytni, kur e din shumë mirë që çështjet i lidh me krijesat, prej tyre nuk vjen gjë. Burimi i mirësive është Allahu Xhelle Xhelalu. Gjithmonë je gafil, i pakujdesshëm, që ti përsërisht është të njëjtas gjëra për çdo vit, atëherë njeriu është ajo që ka përmend Allahu i madhërisëm në Kur'an. Wa idha masal insana durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durruhu marra ka an lam yad'una ila durrin massah. Njeriu, pra natyra njerëzore është atill që sa herë që ne godasim një fatkesi, ai kthehet tek ne duke u lutur, qoftë në këmbë, ulur apo shtrirë, dhe kur ne ja zbulojmë çështjen, ja largojmë hallin, ja gjejmë zgjidhjen, njeriu kalon aty para, sikur mos na ishte lutur neve më përpara. E harron duan, e harron xhamin, e harron xhuman, e harron bajramin, e harron Kur'anin dhe mendjen e ka të besytnit. Don të jetoj një jetë që e dha krijuesi pa krijuesin. Don të gjej zgjidhjet e krijesat e krijuesit duke më njanuar krijuesin, edhe burimi i furnizimit, i rregullimit, i krijimit, gjithçka që ne kemi dhe shohim dhe ndjejmë, është vetëm nga Allahu subhanahu wa taala. Andaj dha Allahu i madhërisëm çështën e njëshmërisë, çështën e tauhidit, çështën e lutjeve, çështën e bindjes, çështën e mëshirës dhe gjithçka që lidhet drejt për drejt me Allahun xhelle xhelalu, nuk e përmend një herë në Kur'an, nuk e përmend dy herë apo tre herë. Fillim dhe mbarim janë mbushur, është mbushur Kur'ani i Kerim, Kur'ani famëlar me ajetet kuranore që tregojnë se Allahu është Zoti. Allahu i gjithëmëshirshmi, Allahu i plot fuqishmi, e fela yetubuna ila Allah wa yastaghfirunahu, akoma nuk po kthehen tek Zoti, nuk po pendohen tek Zoti dhe të kërkojnë falje prej tij. Allahu i madhërisëm nëpërmjet Muhamedit alayhi salatu wasalam na mësoi ne si ti lutemi atij sa herë që falim namazin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmën kërkojmë. Ka dhe për atyre muslimanve që vazhdimisht thojnë këto çështet e tauhidit, këto çështet e njëshmërisë janë përmendur shumë, por kemi edhe gjëra të tjera. Normal që do të përmenden si ka përmendur Zoti në Kur'an. I ka përmendur dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam në jetën e tij profetike praktike. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çohej të falej namazin e natës. Nuk fillon të namazin dhe nuk merr të abdes deri sa të dilte nga pragu i shtëpis, të shikon të hapsirat qëllore edhe të këndon të ajetet, ndër ajetet e fundit të surës Ali Imran, që lidhen me krijimin e këti universi, lidhen me një shmëri në Allahu Xhelle Xhelalu. Po kjo ishte profeti, ishte njëriu më i dashur, njëriu më i dëvotshëm, njëriu më i udhëzuar, atë orientoj Allahu Xhelle Xhelalu më mirë nga të gjithë krijesat e tjera. E që duhej më të uhidi një shmëria e Allahu Xhelle Xhelalu në gojën profetike, sepse ato transmetime,
të gjitha ato hadithe do të përcillen tek ne, që ne jetën ta jetojmë me krijuesin që na krijoi dhe jo me krijesat atij krijuesi, duke menjanuar dhe anashkaluar apo braktisur krijuesin suprem, Allahun subhanahu wa taala. Andaj dhe nëse ne mërzitemi me tauhidin, me njohshmërinë e Zotit, ti lutemi vetëm atij, të shpresojmë vetëm prej tij, dije se nëse mërzitemi jemi mërzit me lejen, jemi mërzit me fenë Allahut, jemi mërzit me njohshmërinë Allahu subhanahu wa taala. Sahabiu i nderuar ishte ai që çdo namaz këndonte surën Kul huwallahu ahad. Surja e vet me fillim dhe mbarim fillon dhe mbaron me njohshmërinë Allahut xhelle xhelalu, dhe u ankuan disa prej njerëzve kur e pyetën pejgamberin alayhi salatu wasalam pse e bën këtë punë, çfarë tha? Unë e dua këtë sure. Allahu, pejgamberi sa më tha, Allahu të don dhe ty. U kry kjo çështje. Ai që don njohshmërinë, ai don Zotin. Ai që don tauhidin, ai don Zotin. Sepse ai që don tauhidin dhe njohshmërinë Allahut xhelle xhelalu, do ta jetojë jetën, do ta kalojë jetën e përkohshme të kësaj bote, duke adhuruar dhe duke ju lutur vetëm Allahu subhanahu wa taala. Nëse do t'i pyesim të gjithë muslimanët, a e njeh Zotin? Po. A e dëshmon njohshmërinë e tij? Po. A jeton me të? Këtu fillojnë pretendimet. Po, jetoj me njohshmërinë Allahut xhelle xhelalu, ndërkohë jemi të rrethuar nga besytnit që nëse ne nuk i besojmë, por nuk shkojmë dhe t'u flasim njerëzve që këto besytni janë gabim, dhe ja si përsëriten vitet dhe njerëzit shpresojnë tek bollëku se ky bollëk do t'i ndjek ata për vitin që do të vi, dhe nuk e lidhin çështën me krijuesin atij bollëku, me furnizuesin atij bollëku, me atë që të krijoi nga hiç gjëja kur ti nuk ishe asgjë. Ndërkohë pejgamberi alayhi salatu wassalam, Abdullah ibn Abbasin, sa ishte i vogël, një fëmijë shumë i ri e ka prej dorë dhe i thotë: "Ihfazillaha yahfazuka." Ruaj Allahun, Allahu të ruaj. Është hadithi i gjatë. Dhe ndër të tjera i thotë: "Wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah." Kur ti lutesh, lutju vetëm Allahut, dhe kur të kërkosh ndihmë, kërkoj vetëm Allahut xhelle xhelalu. Nuk i tha gjë tjetër, vetëm se një formë ndryshe i tregoi shpjegimin e kujt? Ajetet kuranor: Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ky është tauhidi dhe njohshmëria Allahut xhelle xhelalu në jetën profetike, në jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. E transmeton Imam Ebu Davudi në Sunenin e tij, ku pejgamberi alayhi salatu wasalam të thënë sahabët, kanë në nëbiju sallallahu aleyhi wasallam, jetë faelu vela jetë tajjer, ve ju gjibuhul ismul Hasan. Pejgamberi aleyhi salatu wasallam, gjithmon ishte optimist. Ishte optimist me qfar? E lidhë të qështin me Zotin e ti. Shpreson të gjithmon nga Zotin e ti, vela jetë tajjer, dhe nuk e lidhë të qështin me bestytnit. Nuk ese me tërshlokun me ndonëte se do të vitirësi nga ky, apo nga i, nga kështu, apo ashtu, jo. Me ndonëte dhe shpreson të gjithmon të mirën. Ve ju gjibuhul ismul Hasan, dhe vazhdimisht i bën të përshtypje pejgamberi së zërem, dhe dëshiron të që të përhamte emrin e mirë. Pra, kur të lindë një foshnë, le t'i vendosim një emër që ka kuptim të mirë, duke shpresu të Allahu xhelle xhelalu se do t'a sjellë mbarë në varësi të atij kuptimi. Ky ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që ne e kemi të vështirë të ndjekim rrugën e tij, ndërkohë që jemi duke pretenduar se e dum pejgamberin Muhammed alayhi salatu wassalam. Në një hadith tjetër që transmeton Imam Ibn Hibbani për haditheve kutsie madhështore, për hadithe dhe fjalë të cilat pejgamberi Muhammed alayhi salatu wassalam i përcjell drejt për drejt nga vet Allahu i madhërisëm, i cili thotë: "Ana inda husni dhanni 'abdi bi." Un jam tek mendimi i mirë që ka robi për mua. "In dhanna khayran falahu wa in dhanna sharran falahu." Nëse mendon për mua të mirën, e mira ka më e gjet, e nëse mendon të keqen, e keqja ka më e gjet. Kështu thot Allahu xhelle xhelalu. Hadith kutsi i shkurtër për tepër madhështor. Mësojeni përmendësh, t'ju a shkruaj në një fletë, mësojeni dhe jepni anë familjarëve tuaj, fëmijëve tuaj. Ana inda husni dhanni abdi bi, un jam tek mendimi i mirë që ka robi im për mua. In dhanna khayran falahu, nëse mendon të mirën, e mira ka me gjet. Wa in dhanna sharran falahu, a nëse mendon të keqen, e keqja ka me gjet. Ti mendon se e keqja për Zotin mendohet vetëm atëherë kur thua Zoti s'do më sjell mbar dhe ashtu do të vi, domethënë pra nuk do ta sjell mbar, edhe kur harron Zotin, ti nuk e ke jetuar me Zotin. Dhe kur nuk jeton me Allahun xhelle xhelalu, ti ke pasur mendim
të keq për Zotin, përderisa krijuesi që të krijoi nuk është vazhdimisht në mendje, në shpirtin, në zemrën tënde, në fjalët e tua sa herë që jeton jetën e kësaj bote. Mendo të mirën për Zotin, se vallahi e mira ka me të gjatë, a nëse më njanon emrin e Zotit. Jetën me atë që të përcaktoi Allahu xhelle xhelalu, atëherë le të shpresojmë të besojmë një nga më të ndryshmet. Gjithmonë e keqja do të na vijë, sepse të gjitha krijesat mbar kanë nevojë për krijuesin e tyre. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim innahu huwa al-ghafuru rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala al-mustafa wa ba'd. Të ndëruar besimtar dhe besimtare, në një hadith që transmeton Tirmidhiu në Sunenin e tij, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Dhikri më i mirë, përmendja më e mirë për Allahun xhelle xhelalu është vetë fjala la ilaha illa Allah. Është fjala për të cilën është krijuar ky univers. Është fjala për të cilën Allahu i madhërisëm krijoi melekët, dërgoi dhe profetët për udhëzimin e këtij njerëzimi. Nëse ne e themi vazhdimisht këtë fjalë, kemi lavdëruar, kemi dëshmuar njohurinë e Zotit, por dhe kemi përmendur Allahun xhelle xhelalu, por dhe kemi shpresë të jetojmë me këtë fjalë dhe nuk kemi punë dhe nuk lidhim me besytni të ndryshme dhe shpresojmë të vdesim me këtë fjalë kur ne e dim fare mirë që ne nuk e dim përfundimin ton. Ndërkohë në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam janë përmendur fare qartë se njerëzit mund punojnë punë të ndryshme, por është përfundimi ai që vulos se çfarë do të jetë ky njeri. Innamal a'malu bil khawatim, vërtet punët janë sipas përfundimeve. Mund të bësh shumë punë të mira, ke qenë i sinqert ose jo, atë di vetëm Allahu xhelle xhelalu. Por fundimi i jetës, aty ti do të kuptosh se çfarë ka caktuar Zoti për ty, të mirën ose të keqen, në varësi të qëllimeve që ke pas, në varësi të besnikërisë apo sinqeritetit që ke pasur. Dhe ne nuk mund të pretendojmë dot besnikëri dhe as sinqeritet dhe as drejtësi dhe as pastërti me Allahun xhelle xhelalu në besimin ton dhe në jetën ton nëse ne nuk jetojmë për të, nëse ne nuk sakrifikojmë për të. Allahu nuk ka nevojë për ne, por dhe gjithë kjo kthehet në resurse për vetë ne, për mirësinë e kësaj bote dhe në botën e ahiretit, ku priten shpërblimet e përhershme të Allahut xhelle xhelalu. E lusim Allahun e madhërishëm të na falë, të na mëshiroj me mëshirën e ti të gjërë. E lusim Allahun xhelle xhelalu që të na bëjë të mundur në përmjet vetë vetëve tona apo në përmjet njëri tjetrit të këshilojmë dhe të atërheqim të vëmendin njëri tjetrit. E lusim Allahun xhelle xhelalu të na bëjë nga ta besimtar të mirë që vazhdimisht analizojnë vetë vetën e tyre. E lusim Allahun xhelle xhelalu të na bëjë të mundur të veprojmë ato punë që kënaqin atë dhe fjala në fundit të jetë la ilaha إلا الله محمد رسول الله اللهم آمين وصلى الله على سيد المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله